Prokuroria për krimet e rënda regjistroi kallëzimin penal të Partisë Demokratike për akuzat e blerjes së votave dhe kërcënimit të votuesve në Dibër. ABC News ka mësuar se dosja është regjistruar nga prokurori Gentian Trenova, i cili ka nisur edhe verifikimet konkrete të të dhënave të pasqyruara në kallëzimin e Selis Blu, ku pretendohet se një grup drejtuesi shqiptar dhe zyrtar shtetëror në Dibër kanë marrë përsipër blerjen e votave në zgjedhjet vendore të datës 11 shtator. Këta persona, sipas kallëzimit të Partisë Demokratike, funksionojnë si një grup i strukturuar kriminal që përveç parave përdorin edhe kërcënimet ndaj votuesve në Dibër për llogaritë të kandidatit të majt Muharrem Rama. Burimet pranë organit të akuzës i thanë ABC News se me regjistrimin e kallëzimit penal, që është me emra të personave konkret, hetuesit kanë nisur verifikimet me metoda speciale të fakteve të përmendura nga Partia Demokratike. Mësohet se të gjithë personat e përmendur në kallëzim do t'i nënshtrojnë një hetimi me metoda speciale për të parë nëse qëndrojnë apo jo pretendimet e opozitës. Kallëzimi i Selis Blu është bërë pak ditë më parë, kallëzim të cilin e njoftoi për mediat kreu i grupit parlamentar i Partisë Demokratike Edi Paloka. Sipas kallëzimit të Dionis Ymeri me detyrë drejtori i drejtorisë rajonale të tatimeve në Dibër, është personi përgjegjësi i ngarkuar me sigurimin e fondeve financiare për blerjen e votave. Shtetasi Afri Milli, Arben Keshi, Agron Malaj Ylli Mikli, Spartak Koltraku, Nuri Meta, Qamil Leta, zyrtarët e administratave të ndryshme janë ngarkuar me shpërndarjen e parave për votuesit. Shtetasit Jetmir Leshi, Dritan Gjeci dhe Sonila Braha janë personat sipas opozitës që kanë marrë përsipër duke kanosur punonjësit e administratës publike, si mësuesit punonjësit shëndetësore të bashkisë që të votojnë për kandidatin e majt. Nga ana tjetër, Partia Demokratike pretendon në kallëzim se shefi i Komisariatit të Dibrës Robert Aga, duke shfrytëzuar pozicionin e tij, kërcënon qytetarët urdhëron arrestimin e personave që nuk sigurojnë vota për kandidatin e majt. Të gjithë këta persona sipas kallëzimit janë përfshirë në skemën kriminale të blerjes së votave dhe kërcënimin e votuesve në Dibër.